Mitrovica e i stogu, nuk do të kenë më probleme adresat. Kjo pasi këto dy komuna do të jenë pjesë pilot projektit në këtë fush që pritet të eliminoj problemet dhe të ofroj shërbime më të mira për qytetarët. E nëse gjithçka shkon mirë, unifikimi i adresave do të implementohet në krejt Kosovën. Me përkushtimin më të madh, me seriozitetin më të madh, do të qasemi këtij projekti që të jetë i suksesshëm për shkak se suksesi në këto dy komuna do të bajë më të lehtë implementimin e këtij projekti pastaj në gjithë Kosovën. Kjo sipas numrit 2 të komunës së Istogut do të jetë dobishme në shumë aspekte. Projekti i tillë në unifikimin e sistemit të adresave që ndërlidh qytetarin me sistemin e adresave është i rëndësisë së veçantë kur kjetë parasysh një sër fusha, si që janë taksat, regjistrimi civil, drejtat pronësorë. E jo rastësisht, për pilot projekt u zgjodhen këto dy komuna. Grupet punonësi kanë përgjedhë këto dy komuna për shkak të rëndësisë së veçantë që dallojnë nga njëna tjetër sa i përket sistemit të adresave. U tha edhe se kjo do të ndikoj direkt tek qytetarët. Pa adresa, njerëzit nuk kanë qasje në llogari bankare dhe nuk mund të aplikosh për kredi. Këtë projekt fillestar e mbështeti Gizi Gjerman.